Dhimën thëmija, se ata kanë qenë matë shtypur në doket në luften, shuni, shuni, gjdo herë. Edhe, erdë partia, erdhen trem, erdhen mu, shoku largu, unë e kumë kujtu që u largu, a i veq ishkon doli, ishkon hypen traktar, edhe merdhen tret të Prokhorlica. Kur u merdhen, në më qëlloj një qëtu me kontakt automatit. Qatë që më dakt, që më qkyti qëto. Edhe më kopi për krahi me më zbrit poshtë. Tha pare, tha shëskam. Ka të ndu me më gre qështu, po nuk ka pa qështu për mas. Edhe thash s'kom pare, thash kom veç thmi. Qështu ma ka qitë një dritë, mi ka këqyrë thmin. E kom pos vajzën e vogël, 2 vjet e 6 mujë Florentina Vërgjallion, e kom pos flajton prehen. Tha bon edhe thmi. Ma ka marë pe i prehenit. Tirë thmi breten, une e jo. Qëpa ndi një koni nonë, kur ta mërë e vladin, po nuk jëmë tu qimë vrasë, se njëherë jëmë li, njëherë kam e vdikë. Po ju këmë tu do t'i rrëthonë, asë që këta jënë gjendje gjithë shka me bo. Ma ka marë fëmion, edhe unë këmë qëndru atëm. Ka thonë pare, thashë s'kam. Ma ka qitë dritën edhe herim ka qyrë, e këmë posë vëshë një djallë. Një djallë e 4 vajza i këmë. Djallën e këmë posë atëherë 11 vjetë i gjysë, po ka qenë rritu një akshedhonja 5-16 vjetë. Edhe i qëtësova pak të minë, kërë e kom një atëherë më lejshëm prej shiut, më lejshëm rimorkijot me do cërada, me do najlona. Tash dritat e gjipavë ty ne ishin dhejzën, tash tish ajtë shekë e ty mirë, edhe tash për një atë ka bonë diqka vërë, kërë e kom po thiken, bashmi krye djallit. Atëherë nuk e di asë vetë që shma ka dhonë zote atë forcë dhe kom ledhë djallin e kom shtinë prehen. Kanë vërti e tjërë thmi, thash shuni. Vajza madhe, vjullëca ka qenë 9 vjetë në luftë. Ajo fo kanë, po thëtë mamë, babi ne kanë vra, thash jo se babi ka ikë, thash më zboni zothën, që i kam koj ka tje, unë e shesha, i dul gjume, thërke, oj nonë, a i theke quti nona. Qërë unë gjuhën e këmësu se këmë arritë që atë kohë me mësu gjuhën, po me kalimin e kohështë dhe po harrejke. Edhe ajmë ljëpë kja petë pare, i që cuva, thmina e thikë, oj, mam, bobe, ne ka vrosa, ajo ishë manë fillim Prokhorlicës, edhe veç e kishë dëgjue, ka thirë shukën rame, ti posë shpirtin, ka ljëpë ndihëm, edhe ajë pra pare, thashë s'kam. Edhe në atë moment qështu ishtina durët në gjipa një lek e kisha veshën, edhe do fletë libres që lushin, thmija atër e komore, e kom bo pol që atë fletë libres, edhe ja kom dhonë për pare. Edhe ju këmë shprejnë atë njërën, thash meri frymen të anëzofshin. Edhe i ka mora të pare, edhe i ka thonë ati në zoran, sëllja qikën, qika kojke, kërërdë ma ka gjuqë është të.